إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله عز وجل فلن دريم بريتي فال ذن ديم كركيم صلوات دا سلامة يا درقيم محمد صلى الله عليه وسلم فامين ستي تندرشما شكفتي في سنك dhe gjithë pasues dhe të rrugës së ti deri në ditën e gjykimit. Gjemati ndërshëm, sot do të flasim për rukun dhe pjesërisht për sejgjden, por pasi që është të gjera shi, do të anulem pjesën e sejgjdes në javën apo në dersin e arshëm. Sot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam etimmu rruku'a wa sujuda fa walladhi nafsu muhammedin biyedihi inni la arakum min warai dhahri athna sujudikum wa ruku'ikum. Sot plotëson e rukune dhe sejgjde, se pasha atë në dorën e të cilët o shpirti Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, sot unë jam duke ju pa mas shpine, edhe pse jam imam, edhe pse unë jam para, jam duke vu pa, Allahu është duke mundcu me ju pa se ju si jeni duke bo rukun edhe sejgjden. Edhe kjo ja ban me dje besimtarit këtë vërejtje që të këtë kujdes në realizimin e mirëfirë të rukus dhe sejgjdes. E këtu do të ndalemi të rukuja, që besimtari ta ketë parasysh se rukuja është njëra nga shtyllat e këtij namazi. Pa cilën ruku nuk kemi namaz. Ai cili fal namaz dhe rukujin e ka dallash, edhe namazi nuk e ka të pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. Pasi që besimtari arvatet dhe mundohet, merr shkaqet dhe sebepet, lën mirësi tek kësaj dunjoje, edhe vjen për ta fal namazin, nuk i ka hije që ai rukun e tij të mos e bëj ashtu siç duhet. E parashtrohet pyetja, si duhesh ka mu bo rukuja dhe si pas ka hije një muslimoni me bo rukun. E para prej kiomit thot Allahu Akbar dhe shkon në ruku. E kur shkon në ruku thot Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam idha raka'a farraja asabi'ahu wa qabada ruku'ahu. Thot pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam, kur shkoj ke në ruku, i qel ke gishtat e ti, edhe me dorët e ti, i kap ke mirë gjujnët e ti. Pra e para, qel i gishtat edhe kap i mirë gjujnët e tu, mos i vëndo durët këtu të butat, e asë mos i vëndo durët e tuja nërkom dhe nër gjujnët e tuj, por se durët du të qenë të vëndume në gjujnët e muslimonit duke i qel durët. Kështu qenë ka qëndrimi i parë. E dyta, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur shkoi ke në ruku, thoi ke tre herë subhana rabbiyal azim. Tre herë muslimoni thot subhana rabbiyal azim, jo subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Por tre herë subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kjo është më e pakta që ka mundësi që një besimtar ta realizojë në rukun e tij. Dhe e dyta thot pasi që thoi ke tre herë subhana rabbiyal azim, u dashka me thonën semi Allahu limen hamida. Pas taj thot Rabbena waleke lham. Pasi që të kthejt semi Allahu limen hamida, që ndron në kom duke i lëshu dur të posht, edhe thot Rabbena waleke lham. Edhe pas taj ashton don hamden kethiren tajjiben mubaraken fi mil e semawati wal ard wa mil e mashit e bat. Por se këtë duajtë cilë nuk e din, së paku, duhet me thonën Rabbena waleke lhamd, që është ma e vogla, e asë njëherë muslimoni nuk ja lejon vetë vetës, sidomos duke qenë me imam, që imami duke thonë Rabbena waleke lhamd, kur ta shë gjematin mas vete kanë shkun në sejgjde. Sidomos disa tri që ndo njëherë në gutën ka pak, biznisi nuk t'ik, këta në pytje sekunde, fundit ku kime shku, së njep selam, padon selam edhe hoxha. Kjo është një mesele që ne ta mësojmë se si duhet më bo rukuja, si i ka hije një muslimoni me bo rukuja. Lusë Allahu Nazvegjel, që gjithë neve të kemi dobi nga kjo dobi, nga kjo hudbe, që ne ta mësojmë rukujen, edhe këtë mësim ta praktikojmë në jetën e përdiqme tonë, që gjdo e kur të falë me namaz, rukujen tonë ta bëjmë, ashtu si na ka hije, e kullu ka u lihada, wa stakfiru Allah li welekum, fa stakfiru, innehu huel gafurur rahim.
الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Sira me sjosh, safa drejtojnë mirë dhe drejt. Sot mas i falem për rukun, ta dini se pas rukus kina mi bo duat që i përmenda që i ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe do të bëjni sabër që askush të mos shkojnë sejdë pa thonë une Allahu Akbar. E dyta në daljet e xhamis do t'i kisha lutur që çdo kush ta ndihmoj xhamin për shkak se na kanë bërë disa obligime, disa borxhe nga renovimi i mëparshëm i xhamis, jemi ka fundi, do t'i kisha lutur që çdo kush me mundësitë vetë atë sa ka mundësi, por me rëndësi që çdo kush bile me 1 dinar të mundohet që ta nderojë xhamin. Nuk është me rëndësi shumë, me rëndësi përgjësia që e ndin çdo besimtar kundrejt xhamive, shtëpive të Allahut Azza wa Jall. Bën hazër për namaz. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سميع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله